Një herë të bëj dhe rolin e moderatores, si Mike e Skënderit dhe si ardharse që jam dhe simpatia që kam për këtë qytet, kam ardhur sonte, jam e pranishme për të shëndetur këtë aktivitet, të urojë Skënderit rrugtim të mbarë të këtij aktiviteti dhe të ndoj një këngë për të përshëndetur të gjithë, për të përshëndetur qytetin dhe të gjithë banorët e qytetit. Faleminderit. Giorni d'amore, la donna più bella del mondo.
Riso Amaro è un film del 1949 diretto da Giuseppe De Santis. Nuk jam pak, edhe nuk vishtë ata që janë me thinjat bardha, e kuptojnë emocionin, e kuptojnë kohën, lufta që shpër në ato vite, me mundje, me lodhje, me orar, me pa orar, çdo të thoshte të punoje në artë e kulturë në ato vite. Pikrisht kjo vajzë, që tani është e moshuar, u gjithë në skenë dhe theu barirat në ato vite, kuptohet që në qytetet e vogla gjithmonë, edhe në kryqytet, pse jo, kuptoshte e madhja Violeta Manushi ka mbajtur mbi shpinë shumë llafe në ato vite, kështu që emocionet do t'ja falë në qofse ka. Qovën ti me të dashu që zëvëllë kursa t'jem. Dhe spektatorit që më kanë ndjekur, më kanë respektuar, më kanë duar të trokitur në të gjitha mënyra e në të gjitha forma. I falenderoj shumë, ju me këtu në salë dhe të gjithë banor të djerë që janë jashtë kësaj salë. Unë tani ftoj kryetarin e bashkisë, Zotin Sefo Kaplani. Drejtoreshën e arkivit qendror të filmit, Iris Elezi. Falemderit shumë që jemi sot këtu dhe këtë event shumë të rëndësishëm të qytetit tonë. Lejoni që s'pari të falenderoj miqtë e ardhur, deputetën tonë të Kosovës, zonjën Ermanela Fele. Falenderoja përfaqësuesit e arkivit qendror të filmit, Qendrës Kombëtare të Kinematografisë. Leoni, pastaj falenderoj kryetarin e bashkisë të Urës Bajkurore, zonjën Juliana Amema, të pajisusin e bashkije e Beratit në kryetari bashkisë dhe sekretari përgjishëm, dhe pastaj me mi special. Dua ta falenderoj në mënyrë veçantë poetin e mirë njohur Akin Doçi së bashku me zonjën. Dhe falërim shumë veçantë për nxënësit për të rinë që janë këtu. Sot ne jemi në 7 metët e nostalgjisë të kinemas italiane dhe natyrisht, duke qenë dhe të rinë këtu, ne duham të përsjellim atyre se si kemi ne brezion, sepse dhe unë vetën e fusi në brezë, ku filmat italian, filmat francez, mani më rallë të gjata, do të kishe mish për gjithë biletën e tjera tjera. Dhe për ne ka qenë një satisfakcion shumë i madhë. Nëse mund të kemë arruar një përshëndetje, gjithashtu dhe drejtues të Alpetrolit, që janë dhe miq dhe dashamirës të Kosovës, për cilët e duan një do të rëgjët me qanë për ta.
të Kulçovës, do shtatë ne t'i kalojmë sa më mirë dhe mënyrë sa më festive. Dhe sigurisht që falënderimin e fundit e kam edhe për Skënderin, për mikun e Kulçovës, do t'i thejtë mikë sepse tashmë është Tiranë, për në fakt a ishë dhe t'arë i Kulçovës dhe ka dhe shumë në këtë kinema dhe në të përgjësi për arte. Ju falenderoj shumë që jeni këtu dhe do të shëroj që salat i përgjëshën plot dhe në letët e tjera në bashkëdim për të event shumë të rëndësishëm dhe shumë rregullosh. Falenderoj. Unë këtu kam përshëndetjen e ambasadorit Alberto Cucino, e cila përcillet me këto fjalë. I nderuar Zoti Kaplan, kryetari bashkisë së qytetit Kulçovë. I nderuar Zoti Skënder Jaçi, drejtori kinemas Kadri Roshi. Ju falenderoj thellësisht për këtë aktivitet të rëndësishëm kulturor dhe të bukur të kinemas italiane. Me pamundësi të jem aty sot, pasi doli një takim i rëndësishëm institucional këtu në Tiranë, ju siguroj se shumë shpejt do të jem aty midis jush me një projekt të tillë, në një projekt të tillë. Duke ju uruar suksese në netët e nostalgjisë e kinemas italiane. Për zëmërsisht, ambasadori Alberto Cucino. Grazie mille, ambasadori Alberto. Fjallën e ka zonja drejtoresha e arkivit. Në vërma tjithë. Është vërtet kënaqësi e madhe që jam këtu, sepse do ju tregoj një histori të vogël personale të vitit 2007. Unë sapo kam ardhur në këtë pozicion të ri si drejtuese e arkivit qendror shtetëror të filmit, ama kam qenë për këto 22 vjet kineaste. Projekti im i parë, 6 dokumentarve, u ftua nga Instituti i Filmit Gjerman në vitin 2007. Ata, përveçse që mund shfaqen filma, gjithashtu provojnë të edukojnë këtë bresëri që dhe Zoti kryetar tërhoqi vëmendjen. Pata mundësinë të vizitoj arkivin e tyre, dhe nga çdo gjë që ata kishin nga Shqipëria, besojnë apo jo, ishte vetëm një foto e vogël, kaq sa kjo letra ime, nga qyteti Stalin. Faleminderit Zoti Skënder, sepse për mua si kineaste, dhe tani në pozitën e rëndësishme për të ruajtur udhëtesarin kinematografik shqiptar, ju jeni një shembull i mirë frymëzimi. Sepse, si kundër që fëmijët janë duke folur tani dhe është kuptushëm sepse dritat e magjisë nuk e kanë fikur ende dhe nuk ka filluar filmi, më duhet të dini që unë asnjëherë nuk e dija që do gjeja qytetin Stalin në një arkiv të si që është arkivi i Gjermanisë në Frankfurt. Asnjë nga ne nuk e di çfarë do ndodhë me këtë brez të rinë në 10 vjetë me 20 vjetë, cili nga këta filma që ne kemi ndetur njërë një kohë në rralë, do jetë a i film që më të dërshoj jetën e dikujt të ullur këtu në salë. Që ju falenderit Zoti Kryetar, ju falenderit për kontributin tuaj, e për më shumë Zoti Skënder dhe gjithë ekipit të ti, që her pasere krijon ashtu lloj shfaqesh që unë e di tani ka kineas dhe njerëz të mirë në Tiranë që janë xheloz që ne jemi këtu, po ata janë atje. Kështu që ju uroj një festival të mbarë. Falenderit një herë për kontributin tuaj për ta ruajtur gjallë dashurinë e kinemas. Në vitin 1972, për herë të parë, me Argim Brodanin, artisti popullit, kam bërë tekstin e kallës Naftëtarët. Për këtë qytet Naftëtarësh, me kërkesën e një artisti që ku folëm me kryetarin e bashkisë, Sadik Ibrahimi. A që një mrekullueshëm. Unë nuk do të majë gjatë mikrofonin, se Skënder Jaçi, miku im personal, të regoj për vretje që mund t'japë sot opozita. Unë jam opozitari përjeqëm. Babën e kam mirditas, nanën koloniare. Do t'ju recitoj vetëm 4 vargje, dhe duke ju uruar se për hatër Skënderit kam armëj lukën me ti me shoqe, dhe jam befasu që në këto 7 ditë,
sa herë të më thrasin kryetari bashkisë dhe njerëzit të nderuar dhe mikesha ime që ka 22,000 shqiptarë më zdetit, armonella, sa deputete, apërë, 4,000 janë, jemi lisë i më mëdhevët. Lisi jonë i ka 2 tekë. Jemi rranjët e atëdheut, jemi tosk e jemi kek. A shemi së rrëpër. Unë të falënëroj me gjithë zemër, në emër të të gjithë atyne që kanë më shumë dekorata se sa gjokësë. Unë jam dekoru si autori Avritet pa fajësia, i marshit të QK-s, po i thonja kryetarit e duam lumë të rinë, për është e dhijë si mahu me fëmit, kam shku 2 herë në Eurovision, mund shkoj edhe herë në 3, me Anjesa Shahini dhe kej si tori. Sa vet i tha, dhe Iris Zenelin Mosgabosha që bashkite tjera të bëhën gjelose. Pa alas kanë plas nga gjelosia, kuqova, ka naft dhe drejtoria petrolit, na jep në italon nafte për më këthy në Tiranë nesër.